Është zhvilluar në Elbasan një marshim në kuadër të ditës ndërkombëtare të punës sociale. Marshimi organizohej nga Rrjeti Punonjësve Social në bashkëpunim me shoqatën Women Center for Development and Culture Albania. Marshimi bëri bashk punonjësit social të institucioneve të ndryshme publike dhe jo publike të qarkut Elbasan me qëllim fuqizimin dhe masivizimin e tyre. Marshimi të punës sociale jeni bashkuar dhe ju, si nxënës shkolla apo si mësues, sa e rëndësishme është për ju ky marshim? Neve kemi kuptuar që punojse sociale është një domosdoshmëri në të gjitha shkollat, qofshin ato 9 vjeçare apo shkolla gjimnazi, kështu që mbështesim fort të gjithë këtë marshim që po organizohet sot dhe uroj shumë që punojse social, psikologët të shtohen sepse vërtet është një domosdoshmëri për të kapërcyer të gjitha problematikat apo situatat që hasim ne mësuesit por edhe nxënësit tonë. Ne vemi bashkuar të gjithë këtu për të treguar se sa e rëndësishëm është punonjësit social për shëndetin mendor të gjithë fëmijëve të shkollave apo të gjithë fëmijëve në përgjithësi. Ne sot jemi falënderues sepse kemi një urdhër kombëtar të punonjësve social, kemi dhe të licencuarit e parë, që do të thotë shërbime më sociale, advokim të drejtave të njerëzit, kemi punonjës social. Të cilë. Sot ishte një aktivitet i jashtëzakonshëm me pjesëmarrjen e të gjithëve, të gjithë shërbimit social, veçanërisht punonjës social të qarkut të Elbasanit, të nxënësve dhe të studentëve që studiojnë punonjë social. Antarja e Këshillit Kombëtar të Punonjësve Social Sabina Belshaku thekson ndër të tjera se ka ardhur koha të dëshmojnë se janë një zë i fuqishëm në komunitet, në adresimin e nevojave dhe problematikave, parandalimin dhe trajtimin e problemeve sociale që përmirësojnë cilësinë e jetës së individëve, familjeve dhe komunitetit të Elbasanit. Marshimi i sotëm është iniciuar nga Rrjeti i Profesionistëve të Punonjësve Social të qarkut Elbasan, mbështetur nga organizata Women Center, e cila drejtohet nga Rudina Çollaku, gjej rastin ta falenderoj publikisht për gjithë mbështetjen që i ka dhënë. Synimi i këtij aktiviteti është bëj bashkë profesionistët, duke prononcuar më shumë rëndësinë e rolit, duke artikuluar më shumë rëndësinë e rolit të punonjësve social në shumë institucione, pasi punonjësit social ndikojnë fuqishëm në zhvillimin e shoqërisë, ndikojnë fuqishëm në zhvillimin e shërbimeve sociale, në përmirësimin e cilësisë së jetës së individëve, të familjeve të komunitetit të Elbasanit. Pozicioni i punonjësit social duhet të ketë prestigjin që meriton në shoqëri, duke u bërë pjesë jo vetëm në shërbime publike dhe jo publike, por duke u bërë pjesë edhe në hartimin e politikave sociale, të cilat janë shumë të rëndësishme për një mirëqenie më të mirë për komunitetin e Elbasanit, por dhe jo vetëm. Kështu që të besojmë të gjithë në fuqinë e rolit të punonjësit social në komunitet. Realizimi i këtij marshimi u bë i mundur me mbështetjen e Bashkisë së Elbasan, Drejtorisë Vendore të Policisë së Elbasan dhe Drejtorisë Rajonale të Arsimit Parauniversitar Korçë.